Qeveria i propozon kuvendit që në gjykatat shqiptare të mos merret më dëshmi trashëgimie dhe as vendime gjyqësore të veçanta për urdhra ekzekutimi. Këto janë disa prej ndryshimeve, të cilat do të bëhen në Kodin Civil dhe Kodin e Procedurës Civile, i cili po diskutohet këto ditë në Komisionin Kuvendor. Ministri i Drejtësisë Eduard Halimi tha në Komisionin e Ligjeve se këto ndryshime ulin shpenzimet dhe kohën që qytetarët kalojnë në dyert e gjykatave. Në këtë paket, qoftë ndryshime në kodin civil, ashtu dhe në kodin e procedurës civile, vim me disa ndryshime shumë të rëndësishme, cilat kanë të bëjnë me largimin e njësër çështjesh cilat nga mbingarkojnë sistemin gjyqësor sot. 28.000 çështje, të cilat trajtohen nga gjykatat dhe pikërisht sipas reformës që ne prezantojmë sot, dëshmitë e trashëgimisë nuk duhet trajtohen më në gjykata, por ato duhet që të trajtohen nga sistemi notarial shqiptar. Qytetarët të shkojnë të paktën 5 herë në gjykatë, të paguajnë minimalisht 250 deri në 300.000 lekë të vjetra për të zier pikërisht dëshminë e trashëgimisë. Ndërkohë që reforma që ne sjellim për qytetarët me fokus qytetarin, ka që qytetarët vetëm në një moment të vetëm, vetëm me një hap të vetëm, brenda pak minutash, kenoteri mund ta përfitojnë këtë shërbim. PS-a dha dakordsinë e saj që këto propozime të shqyrtohen, por nuk mori pjesë në debat pasi në selinë e PS-s u mblodhën në grupin kuvendor për marrëveshjen zgjedhore me LSI-n. Kemi ardhur me vullnetin për t'i parë pozitivisht gjërat, natyrisht për gjëra që bindemi, për gjëra që s'bindemi nuk ka se si të japim votë. Do të kërkoja mirëkuptimin për ta vazhduar në një seancë të përshtatshme. Mirë, faleminderit zoti Xhafaj, ju kërkojnë ndjesë ministri për ndërprerje. Sigurisht që vedhja juaj sot është e rëndësishme, ju do merrni vendim sot të votoni tre ligjet që kaq shumë i presin shqiptarët dhe ne ju urojmë që ta merrni këtë vendim.